në Serbi, broritjet pro Albin Kurtit nga tifozët e Novi Pazarit gjatë ndeshjes së futbollit ndërmjet Novi Pazarit dhe Vojvodinës. Tifozët brohoritën emrin e kriminalit Ratko Mladić. Tifozët serbe shpejt ka qenë reagimi dhe kundërpërgjigjja e tifozëve kundërshtar gjatë ndeshjes me Vojvodinën e vlefshme për Superligën serbe, pasi kanë thirrur në kor emrin e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ata kanë vijuar me shprehje Republika e Sandžakut dhe vrite serbin. Komenti i një tifozi të Vojvodinës ishte: sikur kemi ardhur në Tiranë, ka qenë ky zhvillimi i ditës së djeshme në ndeshjen në Vojvodinë.